Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Sot kam kënaqësinë t'ju flas në një nga qendrat kryesore të qytetit të Korçës, atë që dikur njiheshe si Kinema Moravat ose tek Agimi, siç njihet ndryshe nga korçarët e vjetër. Prej këtej, të dashur miq, sot do t'ju prezantoj me një njësi biznesi ndodhur në katin e dytë, eksaktësisht mbi këtë bulevard, me një sipërfaqe prej 100 metra katror. Por më ndiqni ta shohim atë dhe nga afër. Dhe përshëndetje, të dashur miq, ja te kemi në brendësi të këtyre ambienteve. Gjaja e parë që bie në sy është fasada prej xhami ndodhur në pjesën lindore dhe juglindore, tek e cila do të keni mundësi të keni dritë natyrale gjatë gjithë kohës. Ky është njëri nga ambientet e kësaj njësie biznesi, sepse kjo është e ndarë në tre ambiente, të dashur miq. Le të shohim dhe ambientet e tjera të cilat e përbëjnë këtë njësi. Është ky ambient i dytë, i cili gjithashtu mund të shfrytëzohet, të përdoret si zyrë apo qoftë edhe një klinik mjekësore. Tjetër tipar karakterizues i këtij ambienti është dhe dyshemeja e tij, e gjitha prej druri origjinal, e cila do t'i japë prezantim dinjitoz, por edhe serioz të ambienteve përkatëse. Gjithashtu do të mbaj dhe të ngrohta ambientet e shfrytëzueshme për njësinë e biznesit. Në krahun e majtë është gjithashtu dhe një dhomë tjetër, e cila mund të shfrytëzohet në bazë të perspektivës të gjithsecilit. Por nuk mbarojnë ambientet e kësaj njësie biznesi. Ky korridor i vogël na çon drejt dy tualeteve. Dhe gjithashtu dhe një pjesë tjetër, një ambient tjetër, të cilin mund ta shfrytëzoni si një ambient personal për të ngritur atje kuzhinën apo çfarë do lloj ambienti të nevojshëm për biznesin tuaj. Mos hezitoni të bëni hapin tuaj drejt artes, me këtë mundësi fantastike, me këtë njësi biznesi, vendodhja e së cilës është eksaktësisht mbi Bulevardin Republika, përballë me ish kinema Moravën ose në sheshin Agimi, siç njihet ndryshe nga korçarët. Një pozicion i cili do t'ju jap favore të pashtetshme për sa i përket qasjes në biznesin tuaj. Një biznes i cili mund të jetë një klinik mjekësore, apo një zyrë, apo cilido qoftë vendimi juaj për ta zhvilluar ata. Kjo njësi biznesi me një sipërfaqe prej 100 metra katror do të vijë me një çmim prej 90.000 lekë të reja në muaj, të dashur miq, të cilat sigurisht që mund të jenë të diskutueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Por për çdo informacion shtesë apo për një takim për ta parë këtë njësi biznesi nga afër, na telefononi në numrat tonë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222 dhe mos harroni EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.